Tjetri, në 523 projektet listura në libër, a imaginoni pra? A imaginoni? Pa taksa, 57 rezultojnë të ndërtuara, 53 janë në ndërtim dhe 47 presin leje. Në 21% të projekteve nuk përmendet zhvilluesi trafikant. Zhvilluesi është Frant Qopja, Salvador Aliu, tjetri me radhë, me Gjika, si që ky i fundit, e tjerë me radhë, ata janë zhvilluesit. Ata janë. Dhe ata janë në pothuajse të gjitha, po të këta s'kan gjetë prestonome, të këto 41% nuk kanë gjetë, alit nuk kanë gjetë prestonome. E kuptoni ju? Në Republikën e Kolonel Buendias, të Garcia Marquesit, nuk gjen asnjë rast të tillë. Nuk ka përshkrim si ky. Vazhdo. Ja ku pse jam unë në gjyq. Tani, ky është hoteli nga njëri cep në cepin tjetër të kanjonit. Dhe në atë foto që kam paraqit unë, është një hoteli. Pra, në libër e ka, kurse ka ngritur padit ndaj meje, pse kam paraqitur unë këtu para jush, kanjonin me një hotel urë si që pat aty. Ja. Kanjoni, pra, që thotë se ajo tokë, ja kjo është rruga. Rruga është kjo. Ajo tokë, thotë, ishte mbi rrugën, atje lartë në malin në majën e kolegëve, thotë. Urdhoni ku është. Buz, fare buz detit, e din të gjithë se ku është kanjoni. Pra, e shifni, dhe ja ku qenë ka. Se këtu ka qenë, për këte ka qenë dhe gënjimi me i malë, se thotë tha që ka qenë, ka dërguë vini mas. Vini mas, dhe është në padin ndaj meje, se ka deklaruar se ka qenë vini mas. Ja urdhë. Vini mas është një arkitekt. Në rafshin ndërkombëtar, i bëj thirrje Eurojustit, i bëj thirrje Interpolit, i bëj thirrje Europolit, të vendos në hetim, pa përjashtim, të gjitha kompanit e listuara në librin dosjet e Dirams. Të hetoj transakcionet e bëra drejtyre për këto projekte. Duke mbetur i bindur se transparenca është jetike për cilin do, nuk mund të mos kërkoj hetimin nga Interpoli, nga Europoli, nga Eurojust, të secilës prej pagesat e bëra secilës prej këtyre studiove për projektet e tyre. Sepse në këtë mënyrë mund të zbulohet rjeti më monstruoz në Europë dhe në botë i trafikantëve të drogës. Shikoni se çfarë implikimesh. Imagjinoni, 523 projekte të 80 studiove
arkitekturore më të mira në Europë dhe në botë, të implikuara në dosjen e Edi Ramës. Ky është një skandal, sa kombëtar, aq ndërkombëtar. Nuk po nale mund të lexoj ato çfarë shkruajnë ata për te, për padrinon, por bëj thirrje institucioneve të zbatimit ligjit. Të mësipërme të hetojnë transaksionet e këtyre studiove për projektet e bëra me Edi Ramën dhe sultanatin e tij. Do mund të zbulojnë rrjetin më të fuqishëm të trafikantëve të drogës, penetrimin dhe infiltrimin e tyre edhe në studiot e vendeve të tyre. Është një rast i shkëlqyer për t'i dhënë përgjigjen më të merituar padrinos shqiptar që drejton kartelet më të fuqishme të drogës në Europë.